Jo për vaksina, por për vetin. Ndonë se është një vaksin, ku që e mirë. Vaksin për sistemin e drejtësis, natyresht, dhe për shoqërinë. Mi në komunikim të vazhdueshëm me Komisionin e Venecias dhe do t'i ndjekim rekomandimet e Komisionit Venecias në raport me këtë proces shumë të rëndësishëm për qytetarët e Republikës së Kosovës, që qëllimi final i tij është që ta kthejmë besimin e qytetarëve në institucionet e drejtësisë. Sepse besoj sikur se unë, edhe ju jeni të shqetësuar që qytetarët e Republikës së Kosovës nuk kanë besim në institucionet e drejtësisë. Prandaj konsideroj që konsensusi është i rëndësishëm. Tri herë radhazi kam ftuar partitë politike në takim për t'i njoftuar në detaje për çështjen e vettingut. Dhe përgjigja ka qenë refuzuese. Pra deri tani, përveç grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje dhe grupit parlamentar që përfaqësojnë komunitetet që janë shumicë në Kosovë, partitë tjera nuk kanë shprehur interes për të na takuar. Në raportin për vendin, sa i përket sundimit të ligjit, thuhet që Kosova është në një fazë të hershme të zhvillimit të një sistemi gjyqësor funksional. Thuhet që administrimi i drejtësisë vazhdon të jetë i ngadalshëm, jo efikas dhe lehtësisht indikuar nga politika. Po ashtu adresohet që shumica e procedurave disiplinore kanë rezultuar me vendim se nuk ka pasur shkelje të rregullave ose nën masën disiplinore të vërejtjes jo publike me shkrim dhe ulje të përkohshme të pagës.